mrekullie. Mirëmëngjes. Faleminderit. Po se që ka ditë e ngrohtë. Unë po prisja ndonjë. Alpët e bukur. Alpët e Malësis janë bukur ato. Puna mbar. Faleminderit. Faleminderit. E ngrohtë. E ngrohtë i thënçin, po. Qefi i madh për dalë një me pijama nga hoteli, nga Pujtina te mëngjesi. Te mëngjesi dhe gjithkohë se po mendoja. Me si po pres të qohem në mëngjes të hap petullat e mia me mjalt. Tani më njohin të gjithë këtë pëngjen e parë. Shi mjalti Tamarës. O zot qa mrekullie. Mirëmëngjes nga petullat me mjalt të Tamarës. Ç'të do them tjetër, kam gojën plot me mjalt. Se këtu e kemi mendjen. Ple me zgjohemi duke ndruar petulla me mjalt. E mbarova mëngjesin të qemi, mora dhe kungujt e Halloweenit me vete, edhe këtu jam me të zonjën e Bujtinës, me Linditën, që më knaqi shpirtin. Mirë se ka ardhur. Mirë se të gjej dashur. Më knaqi me buzëqeshjen, me të gjitha, më ke knaqur sot. Veti gatuan këto gjëra? Faleminderit. Po, ne gatuajmë. Unë edhe vetë gatuaj, po i kam i dy zonja që janë të fshatit, gratë fshatit. Se mua më thanë që do shkosh ke Lindita, ka plot thanë ta marrë, po ti do shkosh ke Lindita se ajo gatuan edhe vetë. E qa nuk bën, më thanë. Por Lindita ka vetëm bujtin, nuk ka hotel, kështu që unë fjeta në një hotel tjetër sot. Herës tjetër kur të vi do pleketi, kam përshtypjen. Pa tjetër që po. Me këtë zhvillim që ka marrë zona, absolutisht që na duhet edhe një hotel. Atëherë, unë në Tamar nuk kisha qenë asnjëherë. Edhe kur erdha, kisha 3 çanta me 4 gjupa. Me ide që po vete në Alask. Po nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë. Faktën për tani akoma për këtë kohë është si në Tiranë. Nuk ka ndonjë ndryshim të madh. Madje është sa më bukur se në Tiranë. Po shumë të bukur e keni bërë. Ti vetë nuk je nga Tamara, nuk je e vendit. Kam le, kam rrit këtu. Jam e martu me një zonë tjetër, sinqerisht investimet që ka bën qeveria shqiptare na kanë kthyr. Për investimet, e ke bërë ti moj, qa qeveria? Jo, po pas mos e kishte bën qeveria investimet, ne nuk ishim kthy asnjëherë. Sepse ka kanë rruga katastrofë. Unë jetoja, isha e martu me një fshat disa kilometër larg prej këtu në Rapsh. Pastaj ishim kemi ikë me jetu në Shkodër, për ma mirë. Shkodër? Po. Dhe ti ka ardhur nga Shkodra dhe ka hap Bujtin këtu? Po, nga Shkodra edhe me kena hap restoran. Kur? Ti ka një vit e gjysmë gati 2 po ban. Tamara ishte një zonë harrest plot, e pastaj mos të flasim për Vërmoshën e Lepushen. Po ti unë po kërkoja vend për të fjetur, për miqtë mi që do në shoqëronin dhe nuk ishte. Tani, Tamara ka lullzua, se po ta shihje ti shqyqyrë si nuk ke ardhë para 7 viteve. Nga Hotin Vërmosh, rruga bante 5 orë me makinë. Dhe jo çdo makinë mund të merret. Tani ti ke plot këtë Bujtinën tënde? Po, ka shumë punë, njerëzit e duan. Ke ikë nga Shkodra e tonë këtu apo e bën? Unë kisha një shtëpi në Shkodër, tani e kam lënë krejt. Jam kthy tjetër këtu. O sa e bukur, ti jeton këtu tani? Po. Ja ç'të bën Tamara, ta merr mendjen. Ta merr me të mira.
Kjo është pjesa e shëtitores. Po. Nga shëtitore e lartë? Nga pjesa mrapa në shëtitores. Dikur këtu nuk ishte hiç, absolutisht nuk ishte shëtitore, kishte vetëm ferra me turina që i hellnin Se njerëzit. kjo është lidhur tani Po, komplet, kjo do t'i është bën lidhur. gjithë pedonalen buzë qemit. Po, ban gjithë pedonalen afër Cemi, lumit. cemi, jo qemi, se i vë bishtin, buzë lumit cem. Si që ke edhe ti emrin e lokalit, të Butina Cemit. Qa gëzdimi të jep kjo vjeshta, nuk e di. Unë nuk kam ardhur vetëm në kohën më të mirë, po edhe në stinën më të mirë këtu. Vjeshta është me bukur apo dimën? Si është? Çdo stinë ka të bukurinë e vet. Nuk mundesh me ndo absolutisht. Te pranvera është më bukur sa psa gjelbrin. Vera pashtë është e bukur sepse njerëzit lahen lum. Lahen këtu? Po, lahen plot. Pse mund të futesh, ë? Është Po kapë mund se- të futesh ka disa pjesë janë të punume. Pisa lezetshme, aty e keni mbjell me kunguj, këtu lumi. Oh, sa më pëlqeka. Një që më bën përshtypjen dita. Ku ishin njerëzit që tani bëjnë këto? Ku ishin para? Njerëzit Vitesh. këtu ishin, pjesa ma e madhe. Por nuk, qa të them, nuk besonin se zona do zhvillohet. Nuk besonin që ato kursimet e tyre mund të investonin këtu, absolutisht që jo. Kjo është koha më e mirë për të kthyer në fshat. Koha më e keqe për krizën, po ka ndonjë vend tjetër që mund të rish pa maska përveç se këtu në Alpe? Nuk ka. Në zonën tonë nuk ka pas asnjë rast. Fare, ë? Asnjë rast. Po këta që erdhën me pushime? Këta që erdhën me pushime, absolutisht vinin me maska kur vinin këtu i heknin, nëse ka qajri pasër sa ishte. Të them edhe diçka. Pjesa e karantinës për vetëm gjanave jo të mira që kishte, për Shqipërinë dhe për zonën tonë kishte një anë shumë të mirë, se shqiptarët e njohen këtë vend. A, do me thosë vinin vetëm të huaj këtu? Nuk vinin vetëm të huaj, sepse kishte para një viti kishte shumë pak shqiptarë që vizitonin. A, ky është viti parë, karantina është viti parë që shqiptarët e viziton me në mas Tamarën edhe zonën e Kilbenit. U dash ka një karantinë që të hapim dyert edhe dritaret edhe të njohim Shqipërinë. Dhe agjensit e kanë frekuntu shumë këtë zonë, sidomos në përfunjave minimum kishte 10 autobusa që vinin Tamare edhe sipër. Ishte e që populluar sa që duke i vërtet si një qytet qendra e Tamares. Çaj mali? Çaj malit, Çaj mali. Shkoni. po këto. Aja është boronica e thatë. Recet Boronica. Gjitha Do me thënë ti je rok bujaj. Roku dora vet. Qof shëndosh, edhe bëf gjëra kaq të mira. Mirë Po se pse keni nuk i ardhur. sill në Tiranë ti këto? Ka disa edicione Ai sjellën para në Tiranë, Covidit a? kam sjellën në Tiranë, sidomos se pazari shitet shumë kë rakje me boronicë. Këtë pëlqejnë më shumë, në Boronicë. Tani, është vërtet që mua më thanë që ju gocat e vitit të parë të Tamarit keni gatuar sot vetë. Që më thanë për ekran, apo është e vërtet? Jo, është e vërtet. Po se ka mësuar këtu ta gatuash këtë pite? Mama dhe motra. Edhe shikët e Tamarës. Tamarës janë gjitha, ha? Ma, si që ka kjo, ka që kuqe? Edhe kuqe, shisha. Kjo që ka kuqe pikturë, more. Po ka që ambëllosht, apo vetëm e bukur? Shëllim. Ja, po që ka. Patëm ka që është e egër. Po të tuan ato? Po si ke bërë të po? I guxisim me... Unë me ndërë tërkohë si shparuke dhe po thosha. Jo. Po, da, sa bukur e ka po si me karticë? Po, që Po, ke bërë? me karticë. Sa gjë e bukur. Dhe kjo është lloj. Doj vesh si për këtë gjë. Bëj një foto bashkë që mrekullie. A dhe këto, që kanë të vjetë? Që mrekullie. Sa gjë e bukur është që vajzat e reja, vajzat e bukura, edhe çunat e rinj të bukur, po i riveshin veshjet. Dhe po i rikthehen traditës sepse ne kemi traditë. Dhe jam e sigurt që ata që janë tani në Amerikë, ku kanë emigruar shumica prej jush, po e ndjekin,
Po të shpallen. Prandaj jemi këtu, të shpallur me Tamarën. Faleminderit e dashur. Dhe unë ju thash një gjë zonja Rudi, kemi takuar diku në Durrës në muzein Konduri, ju përshëndes shumë. Faleminderit. Ti s'keni qenë as mami atëherë? Jo, tani jam mami. Po pikërisht pra. Unë kam qenë 67 68 këtu. Atëherë kur këto nuk e di se çka qenë këtu. Kur vinte ushqimi me mushka. Kur ne kemi anë aksion rinije në ato kohra, ne i bëjmë të rrugën dhe kom. Këtë rrugë, nëse Këtë rrugë. Se pa bëshme. Po. Kur u bë kjo? Tani. Kjo është për kohë të reja, është për kjo. Unë vi për herë të parë që atëherë. Ka emocion veçantë. 68-ës vjen për herë të parë. Absolutisht ka 68 vi. Edhe shikoj një ndryshim të rreth zakonshëm. A s'isha përfituar do po është një kështu. Jo, asnjë se besoj. Nuk e besoj që këtu jemi në Shqipëri. Jemi në Shqipëri. Në një vend shumë alpin shumë me këto male shumë që si gjithë dot. Miau. Se mos më hidhesh, moj. Mos më hidhesh. Miau. Livandoja e zonës. Mësuse këtë gota të bukura e ti, Ja, mësuse e gota të bukura. Janë përgatit me shumë knajtësi, të me shumë dëshirë për të ekspozuar këto vlera që janë të zonës. Dhe me të vërtet është shumë interesant. Ne do të kishim pasur edhe lahutën këtu. Mirë po, si që dini, unë mendoj se padrejtisht është marrë dhe është përvencuar, tani është e UNESCO, si përket UNESCO, por si instrument i malit zi, megjithatë e vërtetë që ka ndryshe. Lahuta është sismane. Megjithatë, sa i përket instrumenteve muzikore, Edhe lahuta është e mërësisë së madhe. Edhe do e marrim. Nuk ka asnjë ndryshim. Mësusja, e di se më pëlqejnë mësuesit gjithmonë kam pasur shef mësuesit. Se mësuesit të zgjojnë krenarin për gjërat e tua. Mësuesit i tregojnë për herë të parë gjërat e tua. Kështu që unë tani kuptoj të gjitha këto vajza që gatuan, që tregojnë për ta marrë, sepse pash mësuesen e tyre. Faleminderit. Po ju për herë të parë vini? Herë të parë na. Nuk jeni që këtu. Nga Durrësi. Po si do duket vendi? Nga pe ujë më. Jemi nga Durrësi, jemi një grup arsimtarësh, edhe kemi rrugën për Vermosh, po ndaluam këtu në Tamar. Kjo është Prandaj erdhëm për marrë në shqiptarë erdhëm me Ne jemi këtu pa maska, ja ne vim nga njëti vend, Durrës Tiranë, vim këtu pa maska, pa frikë. Edhe nuk e dinin që ishte Tamar kaq e bukur, edhe me njerëz kaq të bukur, kaq mikpritës, kaq dashamirës, kaq. E janë Tamar, e shef, nuk po them vetëm unë, e shikon, e takova rastisht. Ja edhe rakia e kumbullës, mua më tha Paulini, merr një gotë raki se më pa që po dridhesha, edhe ai ta pi pak, unë e mbarova, ishte rakia e këtyre kumbullave që keni këtu. Mua u duku si thana në fillim, po thana këtu nuk bëhen. Ashtu ndajnë për ngjyrave, po jo, janë kumullat gjitha. Dhe ju duke bërë rakin sot. Po, sot kemi filluar, shpresojmë ta mbarojmë shpejt.
Bujtina e paullinit në Lëpush është plot. Unë vetëm do kaloj e nuk do ndaloj shumë, nëse s'ka vende, më thot. Si ka mundësi pash autobus me njerëz që vinin? Ka shumë vende këti këtu për të fjetur? Kemi akomodim për 23 persona, kemi dhe restoran 20 persona për të konsumuar drejt darkë të mëngjes. Kur e ke bërë këtë mrekulliti? Kur e ke bërë? Kur e ke ndërtuar? Ne kemi 10 vite që kemi filluar biznes familjar. 10 vjet. 10 vite. Kur rruga s'ishte bërë e ndet? Akoma punonin me të huajt, cilët vinin me motora, me makina kështu off-road, përshkruanin rrugë të ndryshme, si hiking, kalonin nga këtu në Thet, zonën e Malitëzi, nga këtu në Vermosh, Nikç, shumë zonat ndryshme. Tani të drejtën, më mirë që s'ishte bërë rruga dhe kisha ata lloj turistësh, apo tani që u bë dhe ke turistë të tjerë? Me ardhen e asfaltit me shtrimin e rrugës, solli një ndryshim shumë të madh për turizmin në këtë zonë, u shtuan rritjet e turistëve, po e vizitojnë shumë. Tani Lëpusha është pikë referimi, në Lëpush tonë të gjithë. Tani në Lëpush nuk e vend, sot që flasim s'ka vend as sekundi. Tani unë pash makinat e Malitëzi që lëviznin. Janë ata që vijnë këtu tani dhe shikojnë. Po ju çpatët, ta si ndryshuar, ka shumë. Ata vinë e frekuentojnë shumë, por është edhe një rrugë e shkurtër e cila lidh me Podgoricën e frekuentojnë shumë. Nga Lëpusha? Nga Lëpusha është dogana Bashkim, që të lidh me Malin e Zi, dhe tjetra nga Hani Hotit që të lidh me të. Rrugën që e bëni dikur ju për ushqime spitale, bëjnë tani ata për turizëm. Po. Të vaftë në Bar Pauline dhe mirë se të gjej, do vi kur ta kesh zgjeruar. Faleminderit, jam i pritur. Faleminderit. Gëzuar edhe një herë. Gëzuar. Kryetar, se mi dëgjuar që ke koha e prek calit, kemi bërë emision, mbushëm dynjan. Po ju ta kishit mbushur me Lëpushën e me Vermoshin, me turizmin. Normal si turizmi është i rëndësishëm, dhe turizmi malor të jetin në Shqipëri është drejt rritjes. Ti kë ke për zemër më shumë? Vermoshin, Lëpushën apo Tamarën? Mund të më gjithë se cila ka ato të vetët. Se unë e lash mendjen këtu Lëpush, nuk e di çan pret në Vermosh. Por mendoj se edhe Vermoshi do të pëlqejnë shumë. Ka hapësirë shumë të madhe. Në kuptimin e fjalës ke më frym shumë lirshëm. E di çfarë më pëlqeu sepse këtë e ka bërë natyra dhe për këtë s'mbure dot njeriu. Më pëlqeu që njeriu po ri këtu dhe po ndërton dhe po ngre dhe po ngren kaq shumë bujtina. Nuk e di, domethënë është rritur kaq shumë kërkesa, kaq shumë është rritur sa oferta po mundohet ta kapi kërkesën. Normal që është rrit, këtu herë janë njerëzit shumë bujar. Edhe çdo gjë kanë tradicionale. Pavarësisht se kuptohet që më përpara kanë sot janë, po shumë mikë pritës, pra në qofë se supozojmë ju si ekip që keni ardhur këto, nga gjithë se cili banor do ishi prish me shumë knasi. Me knasi në qofë se sot duhet me pagu lek, atje do ishte kanë edhe pa lek. Por gjithë se si edhe sot në këtë kohë që flasim, këto janë shumë të cilëshëm, janë shumë qytetarë, janë shumë të pasër. Shumë të pasër. Kja është shumë të pasër, nga zonat më të pastra të Shqipërisë. Janë që me të vërtet jep suport shumë të madh turizmit në këtë teren. Kjo më bëri vështirë këtej hoteleria e mirë, paktën në degën e Tamar që unë kam ndonjur, hoteleria e mirë, e ndërtuar ishtas, që ti të mos kesh fare gajle të vish këtu. Kuptohet që kësaj zonë këto vite, domethënë është dhënë një suport i madh edhe pjesa e infrastrukturës. U shtofshin ata që ju vizitojnë edhe gjithçka keni për t'ju treguar juve. Një nga vendet më të bukura që kam parë këto kohë. Mezi po pres të shkoj Vermoshin tani. Besoj që edhe Vermoshi ka me të lënë mresa, për ty ose për persona që s'kan shkel asnjëherë. As më tepër për ty që je gazetare, sepse e sheh me një sy krejtësisht tjetër, pra një gazetar apo një shkrimtar, gjërat i sheh ndryshe nga tjerë. Pavarësisht diku i vjen mirë, diku si vjen mirë. Edhe mu më erdhi mirë që edhe Tamara të ka pëlqyer, tamam si është një qytet e bukur, që po të vishe para disa viteve, domethënë do të vite keq në çfarë gjendje të mirueshme ishte.
po takoj këto koj lirë. Nga puka në Lëpush, gjithandej po takoj. Po në fakt, qarku i Shkodrës në gjeografinë e tij fillon kufimi Mirditën e mbaron këtu në Kelmend. Këtu në fakt tamam jemi në atë që quhet qafa e Bordolecit, ky vend këtu. Pastaj është futemi për Lëpush, diku andej mrapa duke më pak janë bjeshkët e Namuna. Dhe çore kore prej këtu është ujvara e Lëpushës. Diku këtu mbi kish është një lëndin ku bëhet çdo 15 gusht, mos gaboj, por në gusht patjetër logu i bjeshkëve, edhe Miss Malsia. Për fat keq këtë vit prej pandemisë nuk u bë. Por unë besoj se pandemia këtë vit për gjithë Shqipërinë, mos për këtë zonë, që një mundësi e mirë sepse shumë shqiptarë i kthyen më shumë syt nga turizmi i brendshëm dhe nga mrekullitë e natyrës shqiptare. Në Tamar ka një zhvillim prej disa vitesh. Tamar është bërë qytet. Në Vermosh ka marru në fund të shtatorit një projekt i ri, edhe ai shumë i mirë. Ka një element shumë interesant sepse aty tashmë Fondi Shqiptar i Zhvillimit me Agjencinë Ekonomike Mbështetëse, siç ka bërë qendrën turistike në Valbon, është edhe aty janë ndërtu, janë rikonstruktu 2 shtëpi dhe janë kapacitet rreth 40 shtretër. Njëjtën gjë duam të zhvillojmë edhe këtu ku jemi në Lëpush. Domethënë, Bashkia e Malësisë Madhe ka dorëzu projektin, i cili përpiqet të rehabilitoj këtë zonën ku jemi këtu, rrugën që fillon diku aty që duket nxjerr mbrapa kishës te logu i bjeshkëve, të futet në Lëpush brenda 900 metra, të riparoj gjithë shtëpitë që janë në këtë pjesë me një model tradicional gjitha njësoj, dhe këtu në fakt duam të risjellim në shfrytëzim të plot edhe fushën e futbollit që është tamam këtu ku jemi ne. Sepse besojmë se nëse kjo fushë vihet në funksionim, jemi të bindur që gjatë muajve qershor korrik, kur skuadrat e rëndësishme të futbollit bëjnë fazën e tyre përgatitore, mund të vinë të rinë këtu, aty ku është sot një zyre e pyjores. Ajo atje, me gri. Sipas projektit duam të zhvillojmë një qendër informacioni, ndërsa përbris saj duam të ndërtojmë kjo që në projekt faktikisht këtu. Po ta shikoni. Po, fusha. Kjo është fusha. Kjo është fusha. Këto janë gjithë shtëpitë që duam të rikonstruojmë me një model të vetëm. Kjo këtu që quhet me nish është zyra e pyjores. Kjo me pesë është kjo kafja këtu që është pika tradicionale ku ndahet Lëpusha me rrugën për në Vermosh. Këtu duam të krijojmë një mjedis të ri në mënyrë që Agjencia Ekonomike Mbështetëse e Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Mjedis hotelerie? Jo, këtu nuk do të bëjmë hotelerie, duam t'ja lëmë vetë banorëve, por këtu duam bëjmë një njësi tre ku të fillojmë të japim shërbime për turistët. Do vish nga Tirana, nuk ka nevojë të marrësh mjetet e hajkumit. I merr këtu me qira, lëviz 4 orë, i kthen, të mund të bësh një dush, dhe duam këtu të mund të krijojmë edhe një kooperativ të guidave lokale që janë këtu. Na japin dhe informacion për shtigjet, për mirëmbajtjen e tyre, për defektet që mund të kenë. Zakonisht çdo prill kur fillon të shkrimbora, shtigjet duhen ripastru, duhet punojmë shumë me shënimin. Shiko, ne flasim ndërkohë dhe kalojnë njerëz pafund, që do të thotë, në një ditë të diele Lëpusha është plot. Ne jemi në nëndor, në vjesht dhe praktikisht dikur Vermoshi mund të ketë qenë fundi botës. Ne jemi këtu 1 orë e gjysmë nga Shkodra dhe 3 orë nga Tirana, me rrugë që ju e keni parë, është nga rrugët në llojin e vet nga më të mira në Shqipëri. Për fat mirë, këto vite kemi treguar që qoftë ajo çfarë është bërë në Tamar, që ju e keni parë, shpresoj të shikoni edhe atë të Vermoshit. Mezi po presë Vermoshit gjithë. Gjërat bëhen një pas një dora dorës. Besoj se Kuvendi i Shqipërisë i ka hapur rrugën më në fund ligjor edhe zgjidhjes çështjes pronësisë, sepse është një nyje që na ban peng për 30 vjetësh, se kushdo që të marrë një kredi apo të zhvillohet më shumë e ka më të vështirë. Ajo që na duhet të bëjmë, besoj unë, në mënyrë shumë inovative, kemi mundësinë të tregojmë që dim bëjmë ca gjëra mirë, është të mos e ndosim këtë mjedis që ende nuk është pushtuar masivisht nga turizmi. Ata që janë jashtë, ata që kanë emigruar dhe s'janë pak nga ky vend, çfarë do të thuash? Do t'u them që ata që nuk jetojnë këtu prej kohësh, kanë mundësi që jo vetëm të vinë me fëmijët e tyre që nga vera e ardhshme, kur edhe lëvizja prej pandemisë të jetë liruar,
por të kthejnë syt këtej, sepse kanë një mundësi shumë të mirë edhe investimi për të ndërtuar ekonominë e tyre, qoftë aty ku jetojnë sot, po edhe këtu ku kanë origjinën, vendlinjen dhe të partë të tyre. Disa po e bëjnë. Ato janë modelet mira në mënyrë që edhe të tjerët mund ta bëjnë, duke u thënë që edhe një shtëpi verore që mund të ndërtojnë sot, me mundësitë që ka sot turizmi në të gjithë botën, ndërton një vilë për qefin tënd, po që nëse vjen nga Amerika apo nga Kanadaja apo nga Anglia një muaj, 3 muaj të tjerë edhe me Airbnb mund ta avesh pozicion që e ke edhe mirëmbajtje, se shtëpia duhet jetu, edhe të ardhura, po edhe dëshirë për vete. Qendra e zhvillimit të turizmit në Vermosh është në kuadër të gjithë investimeve që Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka kryer në vite. Duke ju e pat edhe gjatë ardhes dhe udhëtimit drejt Vermoshit, që rruga ishte mjaft cilësore, një rrugë moderne, e cila i plotëson të gjitha kushtet, përveç rrugës janë ngritur edhe shumë balkone panoramik, objekte atraksioni natyror, dhe në fund, si ajo që është shqiptarët është dhe kjo qendër, e cila do të përpiqet që t'i promovojë vlerat e zonës Kelmendit. Përveç rritjes së kapaciteteve akomoduese, po do të përpiqet që të ndikojë dhe të rrisë kapacitet edhe për ofruesit e shërbimeve të zonës. Do jetë një qendër model në cilën të gjithë ofruesit e shërbimeve, bujtinat, mund të vinë dhe t'i shikojnë dhe t'i marrin si një model pozitiv. Qendra është e pajisur me të gjithë mjetet e informimit. Ka website-in e saj, vermoshi.al, por ajo që unë do të theksoj që kjo qendër nuk punon vetëm për veten e saj, në funksion të kësaj, po punon për gjithë zonën dhe krahinën. Dhe tek sajti vermoshi.al ti mund të gjesh edhe informacion për bujtinat e tjera të zonës. Ne po përpiqemi që të krijojmë dhe një database sa më të saktë në bashkëpunim, sa shtretër ka zona, sa bujtina, çfarë shërbehet, cili është kapaciteti. Si e marrën Vermosh me Tirana. Në fakt, s'është rasti për ju. Ju e kishit në plan të vinit të këto vite. Po, sot kishim lënë që të vinim këtu edhe të respektonim dhe nderonim këta 4 djemë të zonës që pas një periudhe në emigracion janë kthyer, kanë vendosur të investojnë këtu eksperiencën, vullnetin edhe kursimet e tyre, dhe kanë bërë këtë mrekulli që është një shembull shumë kuptimplot i asaj që vjen, i asaj që ne presim dhe që për cilën jemi përpjekur jo pak në këto vite, lidhur me këtë zonë fantastike këtu në mes të maleve në Vermosh. Ti që thanë, kur në nxori kryeministri në Instagram, na vërshuan kërkesat për të ardhur këtu, në fakt kjo është private, thanë e kemi për vete. Kjo është private, por si që janë private shumë struktura
të tilla edhe në Austri dhe në Zvicër. Në kohën kur familja nuk e shfrytëzon për vete, ajo vjen në dispozicion të turistëve dhe patjetër që do të jetë një atraksion shumë i madh këtu, edhe patjetër që do të nxjisë edhe të tjerët, po jam i bindur që edhe këta vetë do të nxiten që të shkojnë më tutje, sepse nuk diskutohet që kërkesat do jenë të jashtëzakonshme në periudhën sidomos pas pandemisë. Nga Valbona ishte në Valbonë përpara, tani je në Vermosh. Mua të paktën më duket sikur veriu ka turizëm më të zhvilluar këtë kohë se sa jugu, ose më të rregulluar. Jo, nuk e ka më të zhvilluar se sa jugu, e ka më pak të zhvilluar se sa jugu, por ose më saktë se sa Bregdetit, që jemi të saktë, sepse faktikisht nga Veripoja deri poshtë në Sarand zhvillohet turizmi bregdetar, por me infrastrukturat që ne kemi ndërtuar, edhe me disa punë të tjera që janë bashkëngjitur një programi që është i ndërtuar për të qenë nxitës dhe për të tërhequr vëmendjen, po ndodh një transformim që tani nuk ndalet më, edhe që sigurisht këtë dekadë do ta bëjë turizmin malor një turizëm shumë të njohur, edhe një burim të rëndësishëm të ardhurash për gjithë këtë zonë që ka vuajtur shumë nga izolimi, ka vuajtur shumë nga braktisja, ka vuajtur shumë nga mungesa e infrastrukturës. Unë isha, siç thash, në Valbon, atje kemi ndërtuar një qendër 3 turistike, tani do shkoj të shoh edhe pikën e re këtu, qendrën e turistike të Vermoshit, që është ndërtuar me financimet tona nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, pikërisht për të krijuar qendra graviteti, për të krijuar pika tërheqëse dhe nxitëse. Dhe faktikisht ndryshimi është i dukshëm. Shihet edhe rrugës që ka projekte që po zhvillohen, që do thotë që instinkti i sipërmarrjes edhe ose i atyre që i hedhin kursimet e tyre këtu nga emigracioni nuk gabon dot, është asnjëherë s'ka gabuar. Uroj që turizmi ta shpëtoj këtë vend. Ky vend është i shpëtuar, Rudina, po sigurisht që turizmi do ta ndihmojnë shumë që të kalojnë në një nivel tjetër. Këtu s'bëhet fjalë për të shpëtuar, këtu bëhet fjalë për të kaluar në një nivel tjetër. Kelmenti, pa mbyll me Tamarën edhe njerë, te Cemi, nuk iki do të Kalindita, te Cemi, po puna është Kalindita nuk ka vënd sot, sot është plot, se është e diel, plot, kështu që unë ju bashkova tavolinës së gosave që po pinë verë dhe po presin tavolinën brenda të hanë, edhe nuk duk vetja, gosa kur pash të treu që pinin verë të bardhë, unë mora verë të kuqe të shumë, nuk duk vetja, si po jam të pu jashtë, kështu, dhe këto 3 gosat vetëm që kanë ardhur për weekend, po në fakt ju nga jeni? Unë jam nga Pogradeci. Ti nga Pogradeci? Po, jam nga Pogradeci. Dy gosat nga Kruja. Dhe bashkohen në Tamarë, është qisë Shqipëria në Kelmen. Po si mi gosa thjerë të këtu vetëm, të këtu verë këtu të treja, dhe më bët mua të ndroj mendje për mbylljen e emisionit, dhe të ri këtu me ju treja. Do me thënë edhe mua nuk po më duket sikur jam në Shqipëri, më ngjason fiks me Zvicrën këtu, këto malet, relievi, shumë bukur edhe Tamara, Lëpuqa, do shkojmë edhe në Shkodër, kemi ardhur me agjenci. Kjo që gjithë të jashtë tani ndodh po ju në Shqipëri me agjenci. Hyjnë vetëm të treja, vetëm të treja, por sot unë nisuam me shumë njerëz. Kemi bërë shumë shoqëri. Edhe u kënaqur shumë. Po Tamara, si duket Tamara? Shumë. Lëpusha? Shumë. Ujvara ishte mrekulli. Vizituam Ujvarën, vizituam shkollën, vjeshta një këto ngjyra do të thonë nuk ke nevojë për filtr në telefon. Është kollaj. Po gosat? Në mbarova. Ti e mbarova? Unë jam viti 3 Barcelona. Po çfarë do bëni me turizëm do mëna apo do ikni? Jo, në fakt për shembull, unë studioj për informatikë ekonomike dhe të thuar se nuk ka shumë lidhje teknologjia me natyrën. Po teknologjia me natyrën janë krejt, e kupton?
Janë disi Me ndryshe. qenit e teknologjia, tani në fund të emisionit, ju do të ndihmoni mua, treja, që të themi ku ta ndjekin. E dini ku do ndihni? Po, Rutina. Rutina Xhunga në YouTube. Bëjmë një bashkë. Bëjmë një bashkë. Ej, shumë kënaqësi. Ku e shohim? Shumë kënaqësi po. Në YouTube Rutina Xhunga. Ku me ku? Ku ta ndjek këtu? Në YouTube të Rutina, subscribe. Edhe, vizitoni sa më shumë vendet e Shqipërisë, vizitoni sa më shumë malet e Shqipërisë, malësinë dhe pjesën e veriut, sepse janë magji. Do mahniteni dhe do largoni nga monotonia që ofron ngjyrat gri dhe asfalti në qytete. Gozën do e marrim në YouTube. Faleminderit. Faleminderit.